Se s'mu servuan tani këto të gjatat dhe unë po mundohem të flas kështu, të themi, në zhargonin e Shqipërisë. Apo jo? Drina, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Si të kemi sonte? Shumë mirë, jam emocionuar, po mezi po pres. Mezi po pret, tani do të Mezi po performosh? pres që do performoj, po më vjen rradha tani edhe E ja rradha. po presim. Me cilën këngë do performosh sonte? Kënga ime quhet "Dashni e vjetër". Ke ndonjë dashni të vjetër? Është më shumë për të gjithë njerëzit që e gjejnë veten. Po kjo, është përgjigja që do jap. pse dashnia e vjetër një gocë e re, për shembull? Kush e ka shkruar këtë këngë? Këngën e ka bërë Eleonora tekstin. Kështu që unë mendoj që çdo njeri mund ta gjejë veten te ajo këngë. Domethënë, unë bëhem aktore kur këndoj atë ose kujtoj në një situatë. Dashuria e vjetër mbetet dashuria e vjetër, kush e merr vesh, e merr vesh. Po ndryshe, ke emocione që merr pjesë në një festival kaq të rëndësishëm? Kam emocione, po janë të këndshme. Janë të Janë emocione të mira, nuk janë emocione shumë shumë të frikshme. Për momentin kam vetëm merak që nuk po ulem dot. Atëherë, suksese, dukesh si yll. Faleminderit. Faleminderit.